A do më apliku për menaxher? Do më apliku. Qun kom. A do më apliku për menaxher të hotelit? Do më apliku? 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 Po. Qun kom. Do më apliku? Po. Do më apliku? Do më apliku? Po. Për menaxher, qun kom. Po. Do më apliku? Po. Qun kom. Do më apliku? Do më apliku? Jo. Pit sa vet jën? Pit 5 vet cilin voton ti? Bordhin. Bordhin. Ti pit 5 vet. Bordhin 2. Ti? Bordhin. Bordhin 3. Ti? Gzimin. Gzimin ti? Bordhin. Bordhin 4. Ti? Gzimin. 2. Ti? Pit 5 vet. Hajt gzimin. Gzimin 3. Ti? Gzimin. Gzimin 4. Uliu 3 ja, dështut. Okej. Okay. Hajde këtu. Ka dal. Këta dy janë tash për menaxher. Po. Për kënje? Për bordin. Bordin. 2. Bardin. 3. Bordin. 4. Bardin. 5. Bardin. 6. Gzimin. Bardin. 1. 7. Gzimin. 2. Gzimin. Gzimin. Bardin o menaxher. Po i dhe. Po shirët ku shumë e fortin. Forca po fortin. Forca po fortin. A je knoqën? Forca po fortin. Po shë, po shë. A pa grupin të shtoj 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 Zgjem kamarin po zot. Da ti caktoj. Mos e rektone. Bo, caktoj punëtor, po. Okej, po. Zgjidhi tani, bravo. E drejta. Muin me ta refuzuar, din. Po, e di. Po, duhesh me i zgjedh punëtort me. Kshu është e drejta. E drejta është. Valentina në kuzhinë. Në kuzhinë Valentina, a pranon? Po. Se kur ndresh për dy, ndresh edhe për 20. Po. Kamarier? Lërë nesër, mama. Kam në lelo Leon. Leon, a pranon? Po, okej. Okay. Tjetër, për Larje Andrejan. Për pastrim? Po. Okej, okay, Andreja, a pranon? Jo. Jo, se pranon. Dush me gjithë dikën tjetër. Gëzimin. Jo. Jo, se pranon. Okej. Okay. Elo Gjellën. Gjellën. Bo, e pranoj. Okej, okay, pranon. Dhe me thunë për pastërtin e dhome të... Shoqërus? Shoqërus? Shoqërus është ai që kur të vjen sa pyet ata dhe të kallëzoj, këtu i bën mohabet çfarë vetëm, ai lë program artistik, duhet të organizoj kong muzik sa në në shëtit. Elisabetën. Rinesën e lë. A pranon? A bën dikush tjetër? Në vit? Ani po dikon. Në momentin që jam në zonë diçka ne, si për kujdeset menaxherit e lë Fredën. Freden e lë si zavends menaxher. Po, nëse okay. Zjam ose jam do bëhet dush ose të hungur buk ose shumë zon diçka, e lë Freden. Okej. Okay. Ata merr mendja që me çet ekip që i zgjedh kemë pas turista shumë? Besoj se po. Beson që i zgjedh po, ekipin adekuat për nuk më dëshprojnë. Nuk dëshprojnë. Po. Edhe janë reklamë mirë për në publik. Shumë. Egzof. Faleminderit. Okej. Okay. Urdhno zavends bab këtu. Ai do detyrat, ai nit kërt. Po, po, se cilë e ditë. E di që për të aprishi pak se e në kohë turistikë a halak, ti e zavën zbabë, dhe e të kryhet. Po. Kuja ki caktu dhe tyra të di? Gjithë Meral. Po.